Në më pak se 2 muaj, transporti rrugor në Vlorë ka ndërruar 3 herë drejtim. I emëruar më pak se 2 muaj më parë, Alim Dervishi është zvendësuar këtë të premte nga një tjetër eksponent i Partisë Socialiste, Kreshnik Tepelena. Më herët ky institucion drejtohej nga Artan Liçaj, pjesë e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndërkohë Dervishi, i njohur si një ndër kontributorët e Kampit Roz, e ka mbajtur detyrën më pak se 90 ditë. Edhe pse një njohës i fushës dhe inxhinier mekanik në profesion për shkak të raporteve të brendshme, është njoftuar me anë të një shkrese zyrtare për lënjen e detyrës dhe zëvendësimin e tij. Qysh prej marrjes së mandatit qeveria Rama 2 ka marrë përsipër zëvendësimin e të gjithë drejtorëve, të cilët kanë drejtuar të gjitha drejtoritë gjatë bashkëqeverisjes me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Sa ka ish lëvizjet e shpeshta, emërimet dhe shkarkimet kanë sjellë edhe konfuzion në punën e administratës dhe qytetarëve, të cilët kërkojnë shërbim optimal.